Dilëm pi ujit. Qëre moj, i badek, dilëm pi ujit të thamë. Qe, qe, ma qetën gojën mas veshit. Ja, apet, mirë, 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 po 15 euro, nuk isha që t'i bën ndërmishi knaqë. Dritë se pe thënë kryt. Fu, zët. Ulu, ulu. Qe, qëre mam? Këqyre. Këqyre ta komin. Unë e qështu, qështu nona juve të shpia fol, jo kish qitë. 10 euro për qicena. A peshe djoli jem qatë urë. Fugat i kom shtru në ta. Me Shtefon. Mjerë Shtefoni u shtyke 5000, tash jo, mëre, tash pa një gjë. Qe, qe, që ta kisha qitë ve, po që tri leqe është hesapi. Dy lugë një opinon, atë që. Qe, bre mam, pse pi hargjën porët, pse, që edhe që këta në gjatë smuje, vetë të shpia ta kisha ndrejq. Ama pak, ama, me. Qe, bre mam, po shka me po këto? Ha? Shka me po? Si fabrika gypa për Ferizaj. Sen, dallishën, dallim s'ko, 15 euro për qitë moto? Li, li, ik se.